Vladimir Putin bën një shfaqje të rrallë publike të enten, ndërsa ka qelluar me snajper në një kamp trajnimi për ruset e mobilizuar së fundmi. Ai u filmua teksa qellonte me një pushkë snajper, SVD, dhe shoqërohej nga një oficer ushtrisë që duke se e mbante me vete dhe valixhen bërthamore. Presidenti rus që kohët të fundit mbushi 70 vjeç, vendosi syze mbrojtëse, ndërsa testoi armën në një poligon në rajonin Ryazan, rreth 160 km në juglinë të Moskës. Ai qelloi disa herë duke marrë shënjes të një objektiv që ndodhej rreth 300 metra larg. Shumë ekspertë kanë cilësuar si një përpjekje të qëllimshme për të friksuar perëndimin, pasi ai u pa nga një ushtarak me uniformë që mbante me vete valixhen bërthamore të tij. Veç valixhes bërthamore, Putin duke se shoqëronte në këtë vizitë dhe ministrin e mbrojtjes, Sergei Shoigu, që thuhet se është përballë me kërkesën për të dhënë ndërheqjen pas dështimeve në luftën në Ukrainë. Në një video të shumë diskutuar, lideri emëruar nga Moskaj Kersoni të pushtuar, më herët këtë muaj, i kërkoi Shoigu të vrasë veten pasi trupat ruse u shtynë pas në vijën e frontit.